Përshëndetje miqtë dashur dhe mirë se keni ardhur. Ritakohemi bashkë në këtë ditë të hënë. Nisim kështu një tjetër rrugtim. Do të jemi së bashku si çdo ditë tjetër të javës edhe sot në një transmetim të drejtë për drejtë këtu në News 24. Për çfarë do të flasim në pjesën e parë të emisionit? Për ato blogje që janë vërtet shumë të shishme. Po i quaj kështu sepse aty jo vetëm që marrim informacione, jo vetëm që shohim se si gatuajnë, çfarë përzjedhin, si na japin gjithashtu edhe këshilla për të jetuar duarin shëndetshëm dhe jo vetëm, por un personalisht nuk e kam kuptuar asnjëherë se si mund të gatuash me telefon në dorë. Pra, të shpjegosh procesin e gatimit në shumë raste, në raste të tjera vetëm të postohen foto apo ingredientë të caktuar, pra këtej gatuan, këtej bën foto, këtej poston, ndërkohë i kthem përgjigje edhe ndjekësve, shumë prej të cilëve të shkruaj në privat dhe do duhet kur ke kohë të lirë të lexosh edhe ti japësh shpjegimet e nevojshme. Do flasim për këtë, për blogerët e gatimit. Kështu po i quaj për të qenë sa më shqip edhe për t'i përshtatur të gjithë moshave dhe audiencës që është duke na ndjekur në këto momente. Ju prezantoj me dy të ftuarit që janë me mua në studio. E ftuara e parë është Ida, sepse ashtu është edhe në rrjetin e saj social. Mirëse erdhe në studio. Gjatë Anilen. Kënaqësi të kem këtu me shumë ndjekës dhe në fakt nëse kërkon me blogerë gatimi janë ndër të parat që del. Po. Kështu që më vjen mirë që ka arritur këtë popularitet apo jo, sepse është shumë faleminderit. Kënaqësi të kem në studio. I ftuari i dytë është Flavio Mato. Mirëse erdhe. Mirëse gjeta. Kënaqësi shumë të kem këtu. Sa kohë në Instagram? Pyetjesh për të dy e njëjtë. Si të doni juve, këtu jemi të lirë, nuk ka radhë, nuk ka pyetje përgjigje, kështu që le të jemi në një bisedë nga ky moment. Un kam rreth 2 vjet e pak në Instagram që e kam kthyer në një blog gatimi, sepse përpara ka qenë në profili im personal. 2 vjet ta them lodhje, të them me shumë postime, me shumë mundim për të arritur aty ku jam tani. Dhe tani, sa ka arritur shifra e ndjekësave? 41.000. 41.000, shumë mirë je. Edhe nuk është kohë i gjatë. 2 vjet jo, nuk janë, sepse ka blogerë që kanë që në fillimet e vetat e Instagramit, po, që kanë arritur në këto shifra. Po thuaj se në këto shifra, por që siç e thash është një punë shumë e lodhshme, pas fshihet një punë shumë e lodhshme pas një faqe gatimi, pas çdo faqe gatimi, mundimi është i njëjtë si për mua, si për Flavion, por që dikujt i hecën pak më mirë, dikujt i hecën pak më nga dalë. Po, ka ca sekrete edhe aty. Ka ca sekrete, po, ka ca sekrete. Me gatimin është shumë e çuditshme. Pra, nëse shkon në një restorant të caktuar, sepse ti e di që aty është një shef i caktuar dhe pjata do të vi siç ti, dhe her pas here kur lëvizin shefat edhe klientët shkojnë aty ku ata shkojnë, pavarësisht ambientit apo, sepse është ajo shia. Ndërsa në foto nuk e ndjen. Kështu që kam përshtypjen që në fakt për shembull, po ta kesh dëgjuar ose hasur, kemi gjithmonë ato shprehjen tonë që do donim shumë që këtë shihen ose këtë aromën ta ndjeni dhe ju nga ekrani. Po që nuk është e mundësuar. Arjen. Sa kohë bre? Unë kam pak më pak se Ida, dikut e një vit e pak. Sa për ndjekës është dikut e 6.000, në me thënë, numër që unë kam mundur të arri. Ndoshta kam pasur pak më pak për kushtim se Ida. Jo, ndoshta po kam pasur pak më pak edhe ka qenë ky rezultat, por që për mua është shumë i kënaqshëm, është një pasion fundit edhe. Është një pasion. Është një pasion që ka nisur si dhe tek meshkujt për më tepër është më i rrallë. Është profesion. Është goxha, po. Domethënë blogjet e gatimit të meshkujve janë goxha më të rralla sepse duan pak edhe atë syrin estetik edhe nervat edhe durimin, që ti domethënë të merresh me fotot, me gjithë procesin që është goxha i gjatë. Te mua ka nisur kryesisht nga babi, duke qenë se dhe ai gatuan goxha dhe i jepet shumë, domethënë për pjesën e gatimit edhe. Por që nuk ka profesion njësoj, apo është pasion edhe për babin? Jo, absolutisht është pasion edhe për babin, kështu që unë thjesht e kam trashëguar. Domethënë në familjen tuaj kush gatuan? Ka gatuar mami me babin në bashkëpunim, po tani është vetëm babi se mami ndodhet jashtë shtetit, edhe për këtë arsye me babin domethënë futemi në kuzhinë dhe s'dalim. Kështu janë raste shumë të rralla, ta mendosh dy meshkujt e shtëpisë janë. Edhe tani që është futur edhe në muhabetin e Instagramit që i tregoj unë detaje, më pyet gjatë gjithë kohës, ç'a komentojnë, ç'a thon ato aty. Nuk thotë komentojnë, thotë ç'a thon, se nuk e di ç'a as komentojnë. Edhe kur i them unë thotë kështu, thotë ashtu, më thotë, "E ku marrin vesh ato?" Kur si pëlqen të një gjë. Nuk të thotë thuaj atyre që. Po, këto janë, këto këshillat. Këto këshillat janë gjithmonë. Sepse edhe faqja jote quhet pikërisht me pasionet. Po. E i do se do thotë
kemi të bëjmë me një pasion për gatimin, apo jo? Pra, ke një formim profesional ose në një... Jo, është gjithçka e trashëguar nga... Si thot Flavio që gatuan me babin, unë e kam trashëguar nga mami. Nga mama. Po, që gatuan më mirë se unë, ta them se i bëhet qefi, se dohet ta dëgjoj. Gatuan më mirë se unë, këto gjëra tradicionale kryesisht. Edhe sot e kisha një diskutim mbi baklavat, sepse i bën shumë të mira dhe... Po futemi zyrtarisht në muaj në baklavat. I bën edhe kanamin edhe në Vlorë që i bën baklavat e mira. Edhe po më thoshin që pse nuk bën edhe ti mirë, po ajo hapja petë dhe është pak e vështirë. Dhe një hap, okej, për një byrek, po për të bërë baklava vetë është shumë e vështirë. Edhe u rrita me të, mësova nga jo, vazhdimisht, që e vogël kam gatuar, dhe vazhdova dhe kur... Sa e vogël? Kur thua e vogël, sa mund këshën, kur ti e nisi dhe e mbaroje vetë një gatim nga fillimi në fund? Unë kam patur shumë qejf biskotat me kripë, dhe duke qënë se jam qik me madhe se Flavio, në kohën tonë nuk është se ka patur... Nuk ka qenë e kollajt që të gjejë krakers, sa po flasim për fillimet e viteve 90. Dhe me ato librat e gatimi duhet kemë qënë diku të 8-9 vjeqe. Po, po, me librat e gatimit edhe gjeta biskotat dhe i bëra vetë. Pas të e vazhdoja, gatuaja, makarona, gjërat të tila bashkë me mamin, përfshihesha dhe deri sa u largova në shkollë të lartë jashtë dhe u detyrova që të gatuaja vetë. Dhe aty filloj edhe ushtua... Dhe për bashkëshortin tim të... Dhe si ndryshoj pasioni, shia, por edhe mënyra e të gatuari, sepse në momentin që shvendosesh, do t'i përshtatesh, do apo s'do, edhe kulturës e vëndën në të njëtonë. Unë e kam pak të influencuar gatimin nga kuzhina greke, dhe kryesisht ne preferojmë kuzhina greke dhe preferojmë tim shumë uzo, si që dhjetë. Dhe i kam kryesisht me zetë greke, që shoqërojnë edhe uzon, po edhe gatime tradicionali që ata kanë. Është një kuzhinë të cilën e gjejmë edhe në Shqipëri, duke qënë se jemi të ndikuar nga sundimi turk, në gjithë Balkani. Pa ashtu edhe Greqia e ka kuzhinën njësoj, po thuaj, se si tonën, me disa gjërat të tjera të ndryshme, si që kanë musakan që e kanë tradicionale, apo makaronat, pasticën me makaronat që e kanë dhe ata tradicionale të tyre. Dhe kështu bë një mix në kuzhinën time, duke gatuar kryesisht, duke parë emision e gatimi vazhdimisht gjithë kohës, dhe me thënë, nuk ishte emision gatimi që nuk e shifja, merja libra, kam eksperimentuar shumë, po shumë në kuzhinë, në kam bërë shpike nga më të ndryshme, dhe duke gatuar aty perfekcionohesh. Ka një shije të shpikur nga ty, po e quajmë pra një recet, një, duhet këtë më shumë se një, po por cilën ti e shumë krenare, sepse mban emrin tënë, mban vullën tënde. Tani që po ma thua, nuk po më kujtojnë. Vërte, jam e sigur që ka. Kam plët receta. Po e quaj kështu, edhe në momentin që ti shenjë recet, se bëse gjithë në ndodhë, që nisim të gatuajmë si që në thuhe dhe mbarojmë si që duam në. Kryesisht të them të drejtën, kryesisht i kam hap frigoriferin, hap dollapet dhe qfar shof e gatuaj. Një që më kam betur në mëndje, është një tartë që e kam bërë me hikër. Do me thënë, si që bëjnë tartat që i bëjnë me atë brumin e tartës, unë e kam bërë me hikër atë brumin. Do me thënë, e kam përzirë hikërën me vezë, e kam shtruar në tavë, e kam pjekur dhe pastaj kam hedhur atë mbushjen me spinaq, me pomodorini, me vezë. Dhe kjo është diçka që e kam bërë vetë, më thënë, e kam krijuar vetë, dhe ka dalë shumë e mirë. E kam vinë gjithë tavën betë. Dhe me thënë, këtë kam sepse duat të gatuaj këto ditë edhe më ka ardhur në mëndje, po janë shumë receta që kryesisht më mbaj në Instagram për ato pitet. Aman se është në kjo rari drekës tani. Dhe po shumë dhe fotot. Kryesisht për pitet më mbajnë edhe mua kam gatuar po thuaj zëtë gjithve. Sepse o pëlqenjë shumë dhe ato i kam tradicionale nga mami, se të me thënë, ne në Vlorë, jo pite, po të mamë kuleqë, në fundjavë të bënin kuleqë, në gjdo fundjavë është që zjetë brumi dhe që skuqen, që brumi fort, jo ju ishëm. Sa e kështë është... Dhe një gjithë tjetër janë edhe petula, ta kujtoj, recetën e kam bërë vetë petulave, kjo është me sukses shmjatë të më drejtën, sepse kam arritur një miksim, mu i qumësh dhe kosë, dhe nga këj miksimi është bërë... Më duke se dhe e kam provuar. Dhe nga këj miksimi dalin perfekte. Dhe dalin dhe pa i ndyrë, apo jo? Po, dhe pa i ndyrë fare. Suksesi, petullave. Dhe mami bënë këtë recetë, që ne nuk i kam
preferuar asnjëherë petullat nga vaj që thithnin dhe mami bën këtë recetë tani recetën time. Në miksimin e arrita vet nuk e di, shtojnë çik kështu, shtojnë çik ashtu edhe u bë. Ja dolet të arrish aty ku duhet. Kush ka qenë pjata e parë që e ke gatuar për ta postuar? Unë në fakt në fillim nuk është se kam nisur me tëmbla, po vura rreshtet e tëmblat isha më mirë, më dilin më të shishme. Ne s'dukesh fare. Jo. Jo. Ne të shtoj peshë se këtë po diskutonim, ne do të japim. Atë do të diskutonim punën e peshës. Sa fillon shpitulla të idës ti dhe shesë si harim. Puna funksionon, nuk e di çfarë problemi ka. Te mua në fakt, domethënë, ti ndjes se ti e ke edhe në fillimin e blogut tënd me healthy food edhe më, që keni lloj balance. Për dieta, për njerëz që nuk duan shtojnë shumë. Në fillim un kam qenë në fakt gatimi i parë që kam pjekur, ëmbëlsira e parë që kam pjekur kanë qenë ca biskota me kokos. Ato kanë qenë të parat, edhe pastaj kam eksperimentuar me shumë receta të ndryshme. Ajo që mund të them që mund të mbahem, le të themi në thonjza, është kryesisht një brownie që un përgatis, se të fundja fundit çokoladën e zezë gjithë njerëzit e pëlqejnë çokoladën përgjithësi, edhe ai brownie më del shumë i mirë dhe më kërkojnë të puna, duke qenë se i kam çuar një herë, edhe ma kërkojnë vazhdimisht kudo, në WhatsApp, në telefon, kur jemi në zyrë, kudo ma kërkojnë kur do na e bësh, kur do na e sjellësh, kur do na. Po që pastaj është edhe byrek, me babin për shkakun se po flisnim për hapjen e pedëve. Me babin kemi filluar bëjmë goxha shpesh byrek, edhe kur njerëzit e shikojnë në Instagram që për më tepër vjen nga një bloger që është djalë dhe që e përgatit edhe me babin e vet, fillojnë aty pastaj komentet edhe realisht bëjnë dije shumë mirë gjithë suporti, gjithë mbështetja që njerëzit japin. Edhe kam përshtypjen që ajo dashuria që ti jep kuzhina në pak ambiente të shtëpisë gjendet, sepse të çka një të lidh shumë. Sidomos kur gatuhet pastaj, gjithë lezeti i kuzhinës. Edhe me personin që ti për shembull gatuan me babin, për shembull të lidhja zakonisht shumë dhe realisht lidhja ime me babin është bërë më e fortë kur ne kemi filluar të gatuajmë më shumë bashkë. Edhe vaji të ëmblat është? Jo, në fakt babi i pëlqen shumë të ëmblat, por më mirë të bën kri. Ti gatuaj kaq mirë apo kaq shumë sa ty? Gatuan çdo ditë? Çdo ditë sepse unë nuk është se jetoj me familjen, jetoj vetëm, domethënë shkoj te babi për ta vizituar. Kështu që detyrimisht edhe unë me ardhjen në Tiranë dhe me fillimin e shkollës u detyrova që të mësoja vetë shumë gatime. Edhe kam eksperimentuar shumë, mundohem domethënë gjetë receta moderne, po që nuk ecin shumë për pjesën e Instagramit për faktin e vetëm që njerëzve duhet t'i tregosh receta të lehta me përbërës që ata mund t'i gjejnë, edhe që mund t'i realizojnë, se tani s'do bëjmë diçka që edhe me pak kosto, patjetër. Pako, jo të ndërlikuara. Kështu që ky është edhe një nga sekretet e blogjeve të gatimit, sekreta të thjeshta që mund t'i bëjnë receta të thjeshta që mund t'i bëjnë gjithë. Kur e morë seriozisht blogun? Unë e morë seriozisht kur pash që kisha shumë mbështetje nga njerëzit, kur pash që nuk ishte një blogger tjetër djalë që mungonte në këtë tregun, thonjza, edhe kjo më dha një boost, një shtys goxha të madhe sepse dallohem. Domethënë nuk ka djem të tjerë që gatuajnë, kështu që Flavio mbetet domethënë një ndër. Në mesin e gjithë femrave. Megjithatë, kam përshtypjen që është pasioni shumë më i fortë se sa ideja e një djali blogger gatimi që mungonte. Është pjesa e pasionit tash. Është fati yt pastaj? Po, është diçka rastësore. Por ai shkon sa vazhdon të jetë kështu se s'dihet me këtë rrjet që po merr teknologjia dhe interneti, a mundi që do ketë Do shtohen gjithmonë më shumë. Të ndjekin më shumë meshkuj apo femra? Femra, do me dhe 75% kam përshtypjen se kemi statistikat e Instagram, 74 apo 75% janë ndjekës e femra, se normalisht me gatimin lidhet pak më shumë me femra. Dhe qëfar të shkruajnë këshumë në privat? Në privat ka komplimenta, nuk mos ta mendojmë për keq, do të shoqëria ime gjithmonë nga smon për këtë pjesë, ha të shkruajnë goca, të shkruajnë kështu. Me atë rast ti, më poston një foto. Nuk përfitoj. Kam kryuar. Si do mos me ëmbëlsira, do më të imaginojtë strategjie. Shkon këtë gjamë mje. Po që kam kryuar, do më thënë, shumë shoqëri të reja, vetëm nga Instagrami, nga pjesa që ne kryojmë një komunitet aty, njojmë njërës të rinjë, Ida për shembull është një prej personave që kam njohur edhe kemi kontakt gjatë gjithë kohës, po që edhe me persona të tjerë të thjeshtë që mund të qelloj, mund të rastisi që neve fillojmë një bisedë, kemi atë kontaktin e parë, përshtypjen e parë të mirë, edhe mund të lindë edhe një miqësi nga e gjithë kjo. Për më shumë pastaj. Nuk kemi plane. Po që do dali.
Por isha a ditë gatuaj, thuaj. Nuk besoj. Apo, jo, nuk besoj. Në që bajnë të dy. E zhëndar. Do gatuaj Flavio. Ska se si. Ida, si ka filluar edhe shëritur kjo komunitet të ytë? Pra, do me thënë, ke arritur të kryosh një ide mbi ata që të ndjekin, apo nuk kap se të duhet dhe ata janë vetëm shifra dhe pjesa aktive është në miniatur? Si funksionon? Atëherë, cila është dëshira ime për Instagramin? Çfarë dua unë të gatuaj dhe çfarë dua unë të nxjerr? Dëshira ime është që të bëj receta të shëndetshme, të bëj receta dietike, edhe të konsumoj kryesisht, kështu e nisa. Okay. Por pash një... Por pe që petullat funksiononin më shumë. Nuk po, dhe në momentin që nxora pitet, aty... U çmart. Dhe kjo është ajo që duan. Nuk duan receta të vështira, nuk duan gjëra shumë të komplikuara, me shumë përbërës, sepse duhet i përshtatemi pak edhe ekonomisë së vendit në cilin jetojmë. Nuk mund të bëjmë gjëra kur niveli jetesës është mesatar dhe nënmesatarin. Për këtë arsye dhe unë e kam kthyer në gjëra sa më të thjeshta, gjëra sa më praktike dhe të shijshme që t'u pëlqejnë dhe t'i gatuajnë. Dhe kështu e kam vazhduar, domethënë në momentin që e kuptova, kështu e vazhdova. Pra, ka një lloj strategjie, pa, edhe Instagrami. Kjo është strategjia që... Do ndjekësh her pas here edhe interesat e atyre që të ndjekin, sepse ndryshe nëse nuk e gjejnë veten, do të largohen, ashtu sikur se edhe vinë, apo jo? Ashtu si vinë, ashtu edhe largohen. Për veten time gatuaj në shtëpi, gatuaj për familjen, kaq. Në momentin që nxjerr në Instagram, i drejtojmë një publiku. Dhe është si çdo, si kudo. I drejtojmë një publiku i cili preferon, ka preferencat e veta. Është një target group i kuadratuar në gatime të thjeshta, në receta sa më të thjeshta, në gjëra sa më praktike. Dhe kështu jam duke vazhduar dhe kryesisht edhe tradicionale, sepse u pëlqen kjo pjesë tradicionale, apo të them për shembull për tavën me lule lakër dhe bechamel që nuk është asnjë gjë, është një gatim 10 minuta i shpejt. Ka bërë një kresh në Instagram dhe më ka bërë namin. Pse? Sepse është shumë e thjeshtë dhe është shumë e lirë. Ta mendosh? E lirë. Kështu që e nisa ndryshe dhe e vazhdova në këtë lloj forme duke, po, ai pastaj bën namin. Atë duan gjithë. Atë duan dhe më nisin foto kur e shikojnë në rrugë bashkë me babit. Ne jasë në njohim më kollaj se i dën. Atë e duan të gjithë. Nëse një ditë më kalon që nuk bëj story me çunin, fillojnë më shkruajnë, na ka marr malli për Enia sikur do të nxjerrësh po direkt. Hajde pak këtu se të do Instagram. Në kuzhinë, do me thënë, do të jetë aty kur ti gatuan? E largoj, sepse është lupës i madhë, fut duart. Nëse bëj një foto, gjithmonë do video, dhe më thënë, ma, i ke bërë foto për Instagram? E kam sërë. E kam sërë. Dhe kur në zirë, në njëherë ka në një gishtë që e ka lëpi, ka në një gjithë. Nga të smonë. Është fëmi. E ke, shijuesin edhe komentuesin live aty të drejtë. Ai ka dhe shije të fortë, ka dhe nuhatje të fortë. Nëse provon diçka, direkt e kupton që kjo ëmbëlsirë, ma thonë dhe në kopësht, i vetmi që e kuptoj, më tha një ditë edukatoria, që ëmbëlsira kishte mollë. Asë një tjetër, po. Ka dhe shije dhe nuhatje shumë të fortë, që unë nuk e kam shumë nuhatje, në ka, në me thënë, e kam plotësuesin tim në guzhin, që... E ke kra të djadhë, do me thënë. Ka për të bërë... Ka për të bërë një blogeri sukseshëm, e të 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 në konkuraj. Në në konkuraj, Flavio, i kujdes. Njëm kujdes e të di, si funksionon kur gatuan për familjen, dhe kur gatuan për Instagram, do me thënë, qëfar e bën për zjedhjen e pjatës që do gatuhet për të postuar, për ndjekësit? Ku bëhet diferenca? Unë tani kam edhe një gjithë që kam edhe sponsora edhe gatuaj edhe për ta, kështu që e përshtas. Përpiqem që të krijoj një balancë, atë që do ham për drek, të jetë diçka me këta përbërës të cilët unë, me atë produkt që unë duhet të reklamoj sot. Dhe përpiqem që për drekën të bëjt diçka që ka lidhje me atë produkt. Dhe janë të ndërthurura bashkë. Do me thëmë, gjdo gjithë që po gatuaj, le të themi vitin e fundit, gjdo gjë postohet edhe në Instagram. Do me thëmë, tani e kemi gatim.
edhe një darkë të thjeshtë që mund ta përgatisë, siç ishte darka e pardieshme që përgatita shpejt e shpejt një pjatë me proshutë me djathra për vetë dhe për bashkëshortin. E nxora në Instagram. Domethënë një foto e thjeshtë 10, domethënë 5 minuta sa ka pa këndet dhe kaq. Domethënë është më e shpejtë si procesi. Ti e di ku duhet ta vendosësh pjatën apo ëh? Kur jam në qejf në humor, zgjatet pak. Kur them shpejt, domethënë nuk është se po përpiqem shumë që të bëj foto shumë të kuruara, sepse dhe njerëzve nuk u pëlqejnë. Kur flasim për atë target group që secili prej nesh e ka në Instagram, jo. Sa i çuditshëm është. Unë e kam të testuar publiku. Unë e kam të testuar sepse vazhdimisht bëj testime për Instagramin në momentin që e kam kthyer edhe në një punë. Bëj testime vazhdimisht, edhe Flavio si ja them her pas here që shikoj mos e bëj këtë ose bëj këtë ose bëj këtë. Shumë të vjeshtë. Në mënyrë që po. Dhe fotot e kuruara nuk është se u pëlqejnë shumë njerëzve, u duken si të pakapshme, të paarritshme. Ndërsa një gjë sa më e thjeshtë, sa më shtëpi, u duket më e kapshme, më po. E gjejnë veten, e gjejnë veten. E kam testuar këtë Anila me video, kam bërë video në shtëpi gatimi me videografer. Dhe nuk është se kanë kapur shikime, sepse janë tamam si reklama, janë shumë të bukura. Video gatimi është në fund të fundit, po t'i japë që të gjitha proceset, i ke që të gjitha të shkruajtura. Ndërkohë që video që kam bërë vetë, që i nisa diku nga shkurti, videot kanë patur një rritje, jo vetëm në shikime, por edhe në ndjekës. Se në fund të fundit, blogu është blog, apo jo, le të ketë pak edhe amatorizëm brënda, sepse vetë njerëzit janë në shtëpi duke të parë dhe... Këtë të kërkojnë nga ne. Le të bëhet një studio televizive dhe të shfaqet më e kuruar me ndriçime dhe me make-up edhe me veshjen e dukur për t'i dalë përpara. Për kuriozitet, po diskutojmë me një mikun tim dhe po shikonim edhe statistikat edhe postimet më të shikuara, më të pëlqyera që un kam. Edhe një ndër gatimet më të shikuara, më të pëlqyera ishte një tavë me patate edhe me mish viçi. Domethënë që unë e kisha bërë në shtëpi me babin, thjesht e kishim futur në furrë, nuk i kisha bërë asnjë zbukurim, asnjë gjë për t'u lodhur, dhe ajo ka një ndër sukseset më të mëdha. Sepse ndoshta njerëzit duan të shohin edhe ato që e din. Ata din ta bëjnë. Nuk kuptimin që të shohin njerëz si e bën Flavio, sepse çfarë ndryshon nga ajo që unë bëj, apo çfarë mënyre. Ndonjëherë të vjen edhe i natë se thua unë kur mundohem për një recetë 3 orë, edhe që dalë sa më bukur. Po që varet se si se çfarë pëlqen audienca. Sa do të thonë duhet ta ruash tundimin, momentin që bën një gatim aq shishëm dhe të duhet të kalosh qoftë gjysmëore për të gjetur këndin e duhur të fotografisë dhe pastaj ta shijosh. Është vuajtje veçanërisht për shembull kur ti jo është në vërtetë ajo që duhet të thënë në këtë rast, domethënë. Më tregon një situatë, domethënë mbaroj. Mua më rastis shumë shpesh, për shembull që un jam duke gatuar për të ngrënë drekën time, pra nuk po e bëj atë gjën vetëm për të bërë foto. Dhe më ka marrë uria të mersi shumë, ajo mund tjetë vonuar... Dhe këtë i hanë e në kore bukë me djathë. Jo, presë që mos një kjo uria. Për shumbull, jam munduar shumë për gjithë procesin, që dali sa më mirë, ndoshta mund të vonohet për një arsye apo për një tjetër, për një detaj më shumë. Jo, duhet presë që ndoshta të ftohet pak e gjitha me ratë për ta prerë, edhe ndërkohë që jetë duke vdekur për ta provuar edhe me zi pret. Ose për shumbull, i bën një copë, pret një copë dhe ha para kore dhe thua e bëra për të dukur më bukur kështë të prerë. E bëjmë edhe këto. Justifikon, do me. Sa të duron dhe të pret familia? Fare. Fare. Në fillim ka qenë shumë e vështirë, sepse kishim edhe grindje. Pse do t'i bësh foto, mos i bëj foto, po t'i do presim dërsa të mbarosh me fotot, mirë po tani janë mësuar, i mësova, edhe pyetja e parë është i ke bërë foto, jo, mirë prit sa të bëj mami foto, mirë hajde më ndimo, që të nxjerim gjërat, i vendosim bukur në tavolinë apo t'i nxjerë në balkon, kur më ikën dielli dhe kam atë orarin fiks për t'i bërë foto. Edhe tani përfshihen, më ndimojnë që unë i mësjell gjërat. Si gatuhet kur ke telefonin në dorë? Të më thënë, më tregoni pak, realisht në shoh shumë të vështirë. Kur gatuaj, dua atë kohën time, jam shumë e rëmujshme në kuzhinë. Do më thënë, jo gjithë shka... Jo vetëm ti. Ah, okej. Se gjithë jemi të rëmujshme. Po gatove, do bësh dhe rëmuj. A, kështu thoni juve, në regu. Ja, kështu është reguj. Po gatove, do bësh dhe rëmuj, por pas taj... Mali me...
pastrimi është e vështirë për të gatuash. Do me thënë, nëse një gatim të merë gjysëmore apo një orë për ta bërë ty, si Anin në shtëpi, mua do marri një orë i gjysë dy orë, sepse duhet që çdo proces edhe ta fotografoj. Kjo për arsye për të postuar edhe story, për të treguar që ja është, është e vërtet, ajo që ti po shef në pjat, ja ku është, si po e gatuaj unë dhe i ruajmë ato pastaj që i shofin, apo të bësh video, që është një proces më vete. Që është më e vështirë akoma. Duhet, po. Do kohën e vetë. Do kohën e vetë, jo vetëm gatimi, do kohën e vetë, pastaj edhe të montosh videon, edhe se i bëjmë vetë, edhe të vendosësh muzikën, edhe të heqësh ato pjesët të cilat nuk janë të bukura, që nuk duhet të vendosen. Se e lë aty, por ndërkohë mund të bëj edhe në një gjë tjetër. Edhe të hago gjako. Ta vërtet shumë ka. Domethënë, po ta mendosh, për shembull, ndoshta një blog profesional, themi diku jashtë, do donte një menaxher për të menaxhuar skedulimin e postimeve, një editor për fotot, për videot, personin që gatuan vetë që është blogeri kryesor. Domethënë, kjo do donte një skuadër, le të themi, po. Ndërkohë që ne e kemi rregulluar që i bëjmë gjitha vetë. Në telefonin tënd ka më shumë foto gatimi? Pa fundësi shumë, do me thënë, është pikërisht, do me thënë, ke bërë pyetjen e durë, se ka disa ditë që telefoni më thotë që po të mbaron memoria. Ka mbaruar me ka. Unë jam vazhdimisht duke fshirë video, duke fshirë foto, i marri postoj në YouTube që ti kem të ruajtur a diku, sepse nuk ka shkuar diku tek 6000 ca foto, që janë kryesisht gatimi. Dhe tani jam duke i fshirë të vjetrat. Okej, po i ke ruajtur. Në fakt, i kam ruajtur, sepse nga që kam edhe webin, dhe dua që t'i hedhë dhe postimet në web, mirë po nuk kam gjetur akoma kohën. Se është dhe anglisht dhe shqip, duhem bërë të dyja bashk. Do kohën e vetë. Po ula e di që do t'i bëj, po nuk po ulem akoma. Po ku të ullësht t'i po gatuan? Është e vërtet, ha shumë kohë gatimi dhe të lovë, mi të gjitha. Të lovë. Qëfar ndodhë kur ftonë mish në shpi? Dhe më thënë, kur fëton miq, që i kanë pritshmërit shumë të mdhaja, se miq fëtojmë të gjithë, po mund të mjaftojmë me duke i thënë para prakisht nivelin tonë të gatimit. Nuk kemi më miq, Anila, kemi fëtuar më miq. Kanë ko pa fëtuar, por për para në fillim, kur u ktheva nga edhe në Greqi dhe në Tiran, kur u ktheva, fëtoja vazhdimisht, si isha, si e të shmendur, vrap, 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 tipi këtë, më ndimo për këtë kap atë, tavolina plot dhe në fund që hajshin qëreku i atyre, dhe tre qëreku pastaj në frigorifer. Kam anin që të gatuaj shumë, të ambush tavolinën, po, edhe kur gatuaj, sepse edhe ditën e djel, e kam një dit që do të ambush tavolinën plot me mezerat ndryshme, me gjërat ndryshme, dhe pastaj thuam, dy veta do t'i ham këto, si do t'i ham, edhe ri me ndojemi, që është njësoj si kur t'kesh fëtuar miq. Në këtë pjesën e kam sajuar pak, dhe me thënë, se duke shenë se punoj me godja kolegë në zyrë, kur gatuaj diçka që është letemi në mas, tepër, i qoj edhe atyre dhe nuk më ngellu shimë, edhe nuk fëtoj njëri në shpik, që zhja qoj atje. Për atë që fëtoj, në fakt, kjo pjesa e ushqimeve që të projnë është vështirësi më vete. Para se të nëse kalon 24 orë është e sigur që nuk do të konsumojnë më, dhe të bërdi shka tjetë. Dhe pastaj e lodhur, ke shpenzuar, të vjen kesh, përgjithisht janë të mira dhe të aposisohen. Jo, unë ashtu si Flavio kam bërë në zunë. Gjithim të ndajmë, dhe me thëmë me. Po, po. Tani shpërndaj, tani shpërndaj në lagje, në shëqëri, po, po. Po, nuk mund të mbajnë, se po mbajtën, viktu 150 kile. Se janë shumë. Do me thënë ti dhe i shion shumë ushqimin, përveç se përqen të gatuash. Sigurisht. A të ka njësur e gjithë dashuria për gatimin dhe për ushqimin. A të njësë, do me thënë nga shi. Gatuajnë ata njërës që u pëlqen ushqimin. Që edhe din të fanë, të shionjnë. Provon kur gatuan? Je natyrë që provon? Jo, në fakt, unë kam, nuk e di, e kam këtë që mendoj që është një defekti imi, që unë nuk e provoj, dhe me thënë, gatimin që po bëjë, dhe pas taj rezultati, nuk e di se si të dalë. A do të proj, duaj? Nuk e di pëse bëjë këshu, po mendoj që duhet të ndryshoj, sepse duhet provuar për të pare, në të shta nuk shkon ditë shka. Këshu që, ose dhe për atë në epsin e momentit, po jo, më pres dherin fund. Ti do, nuk e di. Pranda jam, edhe proqeshin e fotografi. Jo, jo, unë ule me nglë në tavolin. Je natyrë që provon, no? Po, dhe kam këthyër që marë një gotë verë, duke gatuar, edhe
pijen që mos të harë. Po, po. Pas ke zgjidhur. Kam zgjidhur, jo. Dhe është nga që kam nepse dhe... Qa gatuaj, duhet të aprovoj me dhe mos. Kap një gjë këtu, kap një gjë. Kur ullim pas taj në tavolin, jam... Jam okej, jam e nga opur. Dhe, kuptoj mirë, forma forma janë, në? Pa. Që se cimi ka atë... Do doja ti isha si Flavio. Po do haje më shumë në tavolin më beso, se do ulesh e uritur. Po, shepë si është Jo, edhe unë ato mendova, në fakt. Dhe, këto doja të të pyesja, në fakt. Pjesën e mirë ushqyerjes, e promovimit të shëndetit të mirë që na vjen nga baza, nga ushqimi. Të duhet të kërkosh informacione, të lexosh, do me thënë si, që ti postosh, duhet jesh, të kesh burime të sigurta, nëse e quaj kështu, sepse internetin a sjell pa fund informacione, po sa të duhurat janë ato që lexohen në faqet ndryshme apo në blogjet ndryshme? Normalisht, unë kam filluar, si shta edhe Ida, me pjesën e ushqimeve healthy, shëndetshme, po që devion nga kjo për shkak se pjesa nuk duat përsërisi, do të thonë pjesa e ushqimeve, brumrave etj. Ecin kohë më shumë. Dhe ëmbëlsirave dhe çdo gjë tjetër. Megjithatë ne nuk mund të luajmë rolin e një nutricionisti apo një dietologu në mënyrë profesionale, prandaj ne mundojmë të japim aq informacione sa edhe mund të kemi vetë të sigurta për mos të dalë jashtë atij profili që ne kemi. Kështu që për këtë arsye mundohemi me aq sa mundemi, pa e të pruar, dhe me thëmë, për këtë pjesë. Po që unë gjithmonë kam qenë shumë i fokusuar të ushqimet e shëndetshme, për perime dhe fruta jam i vdes, dhe me thëmë, për ato. I preferoj shumë edhe i përfshi pëthuajse gjithmonë, edhe si kur një pjatë makarona atë bëjt, do këtë se zbën një perim aty brënda. Kështu që mundohemi shumë edhe me pjesën e mirë ushqyërjes. Dhe mirë bënë. Kuptua. Jemi, netër fillon dhjetori, është muaj më i bukur i vitit, edhe pse në ka qëlluar në një periudhë të vështirë, duhet thënë. Me gjitha të unë mendoj që festat të shiohen edhe... Të përpishemi ta kalonë sa më bukur. E, këtë doja të thoja, si është, si ndryshon edhe tavolina, tryeza, apo gatimi në varësi të periudhave, sepse ndrysh është në pranverë, sepse edhe vetë përbërësit janë të tjerë, fruta përime të stinës. Tani në dhjetor, ku fokusohesh më shumë? Përveç baklavas, ja kemi lënë mamit. Baklavata. Tani në dhjetor, kryesisht, të them drejtën, ka marrë edhe një puldeti që duhet ta gatuaj. Se dojtë testosh për... Po, do të testoj. Kështu që do bëjmë gatime, se diskutuam dhe me Flavio, në nisim që tani me gatime festive, në mënyrë që të kemi sa më shumë dhe t'japim edhe njerëzve që në ndjekin sa më shumë ide dhe receta për tavolinë festive. Unë kryesisht kam këto biskotat dhe pemën dhe shtëpin Gingerbread House, që bëj shumë, nuk bëj një. Bëra dhe par vjetë, kam bërë disa edhe par vjetë edhe vjetë. Biles... E ka menduar që këto ditë të filloj që të bëj edhe shtëpin, një shtëpi për vete, dhe pastaj do bëj dhe për miqtë edhe kur kam porosira që më kërkojnë. Biskotat që i zbukurojnë nga larqi ngjyros, me format, me pemë, me babagjysha, me ato shkopintë, biskotat festive, dhe të ngjyrosura me ngjyra nga lartë me krem sheqeri. Këto kam ato, pastaj kam edhe ato ëmbëlsirat greke që janë Milo Makaronat, që dhe ato i bëj, edhe kura bjet që janë totalisht festive të vitit të ri, kura bjet janë biskotat që janë me gjalp dhe me sheqer të rumbullaktat, me bajame të pjekura brënda dhe me sheqer të pudrosura totalisht. Edhe këto janë ato tradicionalet që i mëshoj kryesisht tani gjatë festave, edhe ëmbëlsirat të tjera, po kryesisht e ëmbëlsirat duan më tepër. Pastaj, gatimet të ndryshme. Te tradicionale, edhe anë që do kemi kohë, do shta pse jo, në afrim të festave, mund edhe të bëjmë do një tryes festive për Krishtlindje apo për vit të ri, kështu që do shohim do shta edhe më konkretisht. Ëmbëlsira ideale, cila do të ishte? Që do bëje për ne? E thashtë edhe pak më herët, brownie. Edhe për festa, edhe për vit ri. Për vit të ri kemi baklavan, normalisht, atë nuk e diskutojmë. Besoj se me brownin do mundëm të eksperimentoj të gjenjë recet edhe më të mirë edhe më të veçantë, për të asjelë ndoshta më pranë festave, me ndojnë detaj festiv. Për diskutojnë një fakt me Idën, që kjo periud do jetë pak e ngarkuar, se normalisht duhet fillojmë një planifikim për gjithë recetat që duhet bëjmë, për ide që duhet isjelim njerësve, kështu që do... Do fillojmë me ato përgatitjet tona edhe në shumë shpejt. Dhe kjo është periudhë ideale. Kam vetëm një pyetje të fundit para se ta mbyllim. Të dashur të ndryshosh tenxhere, tigan, pjata?
më është dashur. Se nëse, kur gatuan për vete, a i t'gani është pak i djegur puna madhe, po kur gatuan dhe do i bësh foto dhe video, apo prap puna madhe? Unë i kam të ndryshuar atë gjitha, sepse dhe mi kanë dhënë, mi kanë kërkuar që t'i ndryshoj, kompani që më sponsorizon për renet e gatimit, pastaj për pjata, flasim, me thënë do blej pjatë se më duhet për postim në Instagram. Dhe të gjymosh pjatat një nga një, se cila e ndryshme, vetëm për foto, do me thënë pjatat blijen për foto, se pjata dolapi ka plotë, janë edhe pjatat për foto, dhe këtë kërkoj kryesisht në një pjatë bukur, në një tavë të bukur, se më duhet për të... Duhet për postime. Do me thënë, gjithdo gjë është... Ma kanë gjithur anë, do me thënë, që kam shoqëri të njohur e tjere tjere, në gjithë të do mbej një dorat e din shumë mirë, që duhet këtë lidhje me kuzhinën, duke fillu nga lugët e drurit... Dhe ti e gjithë moni knashur me të gjë. Këtë i kërkoj gjithë. Do me thënë, punë me kohë të plotë, pavarësisht pasionit edhe gjithë knajsis që ju merni, këtë angazhim dhe ka dhe kosto. Nisi pasion, por në një moment shikon që shtohen njerëzit që të ndjekin, shtohen kërkesat e tyre, të rritet akoma më shumë edhe dëshira për të qenë gjithkohë sa aktiv, sa më perfekt dhe duke ndryshuar. Unë ju falenderoj shumë që ishit me mua në studio. Ishte vërtet një festë. Ishte vërtet një festë. Ishte vërtet një festë. Do shihemi për festa, kështu e lam. Po, do shihemi për festa. Faleminderit shumë që ishit. Faleminderit. Të dashur miq, ne do të shkojmë në një hapësirë publicitare e më pas do të kemi sugjerimin e radhës që si gjithmonë vjen me çmime shumë të mira nga BCTV. Meqense ne folëm për mirëshqyerje, këtë herë kemi Nutri, i cili është një produkt që të gjithë duhet ta kemi në familje. Përse dhe me çfarë çmimi vjen, ju ftoj ta ndiqni në vazhdim të marketingut.